Nedgada! Përshëndetje, po ndiqni Virtual Wars, unë jam Jeta Kasemi, do të shohim së bashku disa nga reagimet kryesore të cilat vijnë nga rrjetet sociale në lidhje me ngjarjet kryesore në vend, në rajon, por edhe në rang ndërkombëtar dhe do ndalemi të zgjedhjet në Britani. Britanikët po votojnë për qeverinë e re në zgjedhjet parlamentare që pritet gjerësisht të sjellin Partinë Laboriste në pushtet në një sfond të zymt të gjendjes ekonomike, mosbesimit në rritje në institucione dhe një strukture të rënuar sociale. Partia konservatore e kryeministrit Rishi Sunak është në pushtet që nga viti 2010, ndërkohë që pritet pikërisht edhe ndryshimi total i qeverisë, ku Partia Laboriste e Qendrës së Majtë, udhëhequr nga zoti Keir Starmer, ka pasur një përsi të qëndrueshme dhe domethënëse në anketat e opinionit për muaj të tërë, por udhëheqësit e saj kanë paralajmëruar që rezultatit të mosmerrës si mirëqen, të shqetësuar se mbështetësit e tyre do të qëndrojnë në shtëpi. Në një postim të vet Keir Starmer në platformën e medjave sociale X, ai shpreh: "Ndryshimi, sot ju mund të votoni për të." Konservatorët kanë pranuar se laboristët duke se po shkojnë drejt fitores dhe u kanë kërkuar votuesve që të mos i japin partisë një super shumicë. Në ditët e fundit të fushatës, kryeministri Rishi Sunak këmbgulis se rezultati këtyre zgjedhjeve nuk është një përfundim i mirëqen. Por në një mesazh për votuesit, ditën e mërkur trekorik, kryeministri Sunak tha se nëse duhen besuar anketat, vendi mund të zgjohet nesër me një super shumicë laboriste të gatshme për të përdorur fuqinë e tyre të pakontrolluar. Ai u kërkoi votuesve të mbështesin konservatorët për të kufizuar fuqinë e laboristëve. Këto kanë qenë edhe dy postimet kryesore, të cilët na vijnë pikërisht edhe nga dy kandidatët kryesor, mes Partisë Laboriste dhe Partisë Konservatore. Për të vijuar me zgjedhjet në Francë, 3000 policë do të vendosen në Francë ditën e diel gjatë raundit të dytë të zgjedhjeve parlamentare, nga të cilët 5000 do të jenë në Paris për shkak të rrezikut të trazirave. Ky ka qenë informacioni i fundit i ministrit të mbrendshëm francez, i cili deklaroi se kishte frikë se në ditën e zgjedhjeve më shtat korrik ultra e majta ose ultra e djathta mund të krijonin çrregullim. Vendosja e një numri jashtëzakonisht të madh oficerësh policie duhet i parandalojë ato forca që të përfitojnë nga rezultatet zgjedhore për të krijuar çrregullim. Ndërkohë që vetë ministri, i cili është vetë kandidat në raundin e dytë të zgjedhjeve në zonën zgjedhore turke, përsëriti se nuk do të votojë as për të majtën ekstreme. Franca e papushtuar dhe as për mbledhjen kombëtare të ekstremit të djathtë, të cilën ai e drejton pas raundit të parë të votimeve. Ditë feste për Shtetet e Bashkuara të Amerikës në edhe për vjetorin e tyre të pavarësisë. Festa nderon miratimin e deklaratës së pavarësisë më 4 korrik 1776. Me rastin e kësaj dite, shumë postime janë bërë në botën virtuale, madje kanë treguar edhe në fakt momente të ndryshme të shpërthimit të fishekzjarëve me rastin edhe të 4 korrikut. Ne së bashku do të shohim ato urime të cilat vijnë nga Shqipëria, duke filluar më njëherë nga ambasada amerikane në Tiranë, të cilët kanë postuar këtë video dhe fjalën e tyre. Festa nderon pikërisht edhe këtë ditë, ju urojmë të gjithëve gëzuar 4 korrikun. Presidenti i Republikës së Shqipërisë, Bajram Begaj, ka vlerësuar partneritetin e forcuar me Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Shqipërisë, të cilët ndajnë një miqësi dhe partneritet nga përkushtimi i përbashkët ndaj vlerave demokratike. Së bashku si alias strategjik ne jemi të përkushtuar për të nxitur një të ardhme që mbështet dhe lavdëron këto parime, shkruan Begaj në platformën X. Një mesazh i ndarë na vjen edhe nga kryetaria e kuvendit Lindita Nikolla, e cila ka shkruar se Shqipëria është krenare për miqësinë ekzistenciale me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Për të vijuar me postimin e ministrit të mbrojtjes Niko Peleshi dhe fjalën e tij të palëkundur në partneritetin tonë të fortë në rrugën drejt progresit. Në kohë kryebashkiaku i Tiranës, Erjon Velia gjithashtu ka shpërndar mesazhin e tij në një ditë që lartëson shpirtin e lirë sipas tij, edhe urimit të bërë në rrjetet sociale ku ka shpërndar edhe foto kryesore të zhvillimeve në vend nga vizita e Clinton, e Blinken e shumë të tjerë. Udhëheqës të vendit, të udhëheqës edhe njerëz me pozitë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilët kanë kryer dhe vizita të tyre zyrtare në vendin tonë. Dhe për ta përfunduar, do të shohim në fakt pikërisht postimin e presidentes së Republikës së Kosovës, Vjosa Osmani, e cila gjithashtu ka ndarë mesazhin e saj në këtë ditë, duke shprehur se kjo është një aleancë që vazhdon të mbijetojë kohës dhe sfidave.
Do të flasim për shifra rekord. Rekordet të një pasnjëshme në Shqipëri si pasoj edhe këti bumi turistik tashmë në vitin e dytë të shifrave rekord janë të dhënat e fundit nga aeroportin ndërkombëtar i Tiranës që flet për muajin qershor specifikisht, por edhe për periudhën mes janarit dhe qershorit të vitit 2024. Nëse flasim për muajin qershor, është arritur kjo shifër, 1.067.405 pasagjer, ndërkohë që e te kalon numrin e pasagjerëve të qershorit të vitit kaluar prej 667.000, duke shënuar një rritje prej 61.6% nga viti në vit. Periudha nga janari deri në qershor 2024 ka gjithashtu një rritje të jashtëzakonshme, duke mirëpritur 4.790.000 pasagjerë, krahasuar me 2.894.000 pasagjerë gjatë së njëjtës periudhe në vitin 2023. Kjo rritje prej 65% nga viti i kaluar pasqyron kapacitetin e zjeruar të aeroportit, shërbime të përmirësuara dhe investime strategjike për të përmirësuar përvojën e pasagjerëve. Për të rikthyer në fokus dhe në vëmendje ngjarjen e trisht, mëngjesin e një korriku të ndaj nga jeta, kolosi i letrave shqipe Ismail Kadare në moshën 88 vjeç, si pasoj e një aresti kardiorespirator. Ka qenë Ministria e Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit, të cilët kanë postuar këtë video në rrjetet sociale të momenteve të shkrepura, foto dhe video të Ismail Kadares ndër vite, gjithashtu të ripostuar nga vajza e tij, Besiana Kadare, e cila e ka shoqëruar me shkrimin: "Është bukur kur sheh prindrit përgjatë viteve." Në përcjelljen për në banesën e fundit të Ismail Kadares, një reagim ka ardhur dhe nga vajza e shkrimtarit të ndjerë Dritoro Agoli, Elona Agoli, e cile ka zbuluar se të ndjerit Kadare i referoj me Gjagji Ismail. Në shkrimin e saj, ajo shprese, edhe atë di që bëbaj nuk më lëshon të duart nga flokët, duke i tërhequr silitar, atë ditë në spitalin me muret gri dhe frymën e kopshme të vdekjes, ai këtë gjë donte të më thoshte, jam e bindur që edhe ai miku i hershëm dhe i gjithjetshëm i babait tim, ashtu do ta dëshironte. E sido që të jetë, Ismail Kadare do të prehet në banesën e fundme, me kurmin në tokë, por shpirtin afër qellit. Ashtu si për herë të mëdhenj shkrimtare kanë në jetën tokësore, por edhe në atë në amshim, brez pas brezi e shekull pas shekulli, do të mbetet më i gjallë ndër të gjallët, më i ndriçuar ndër të ndriçuarit. Lam të mirë i adhuruari shkrimtar, lam të mirë për mua, Gjagji Ismail. Dhe ka shpërndar gjithashtu një imazh të babait të saj të ndjerë, Dritoro Agoli, dhe të ndjerit Ismail Kadare. Në një intervistë të fundit në podcastin e Lex Friedman, ka qenë Ivanka Trump, vajza e ish presidentit të Shteteve Bashkuara të Amerikës Donald Trump dhe kandidatin aktual për president, kandidati republikan, vet Ivanka Trump ka folur pikërisht mbi planet e zhvillimit dhe ndërtimit të një resorti në ishullin e Sazanit. Ajo ka dhënë detaje për sa i përket akomodimit dhe arkitekturës. Ndjekim materialin dhe rikthehemi në studio. Ivanka Trump, vajza ish presidentit amerikan Donald Trump, ka bashkuar forcat me bashkëshortin e saj, zhvilluesin e pasurive të paluetshme, Jared Kushner, për zhvillimin e resortit në ishullin e Sazanit. Në intervistën e saj për podcastin e Lex Friedman, vajza e Trump ka zbuluar detaje në lidhje me akomodimin dhe arkitekturën e resortit, i cili do të operohet nga rrjeti luksozi i hotelerisë Saman në bashkëpunim me kompaninë kulinarisë Carbon. Right now I'm Tani për tani po punoj me burrin tim. Ne kemi këtë ishull për 1400 hektarësh në Mesdhe. Ne po sjellim arkitektët më të mirë dhe markat më të mira. Aman do të operoj hotelin për ne dhe ato do të jenë vila. Dhe ne kemi Carbon që do të bëj ushqimin dhe pijen, rrëfeu Ivanka Trump. Përse i përket arkitekturës,
Duke u bazuar në imazhet e para digjitale që ilustrojnë projektin e ndërtimit në fazën përfundimtare, Ivanka Trump shtoi se po përpiqet të respektojë topografinë ekzistuese, në një ndërthurje mes modernes dhe bashkëjetesës me natyrën. Në deklaratat të mëparshme, Jared Kushner është shprehur se ishulli i Sazanit është zona bregdetare më e pacënuar dhe unike në botë. Kompania e tij Affinity kërkon gjithashtu të zhvillojë zonën e Zvërnecit pranë Vlorës, duke planifikuar ndërtimin e disa resorteve me afro 10.000 dhoma hotelesh dhe vila. Aman Resorts do të operoj në hotelin luksos që do të ndërtohet në ishullin e Sazanit, pjesë e kompanisë më Aman Group SARL me 35 prona në 20 vende të botës. Për të njohur pikërisht edhe me këtë kompani, do të ndjeki materialin në vim. Marka prestigjose e hotelerisë Aman Resorts do të operoj resortin që do të ndërtohet në ishullin e Sazanit, pjesë e kompanisë më Aman Group SARL. Me selinë në Zvicër e themeluar në vitin 1988, kompania operon me 35 prona në 20 vende të botës. E cilësuar nga pushuesit si vendi i luksit në qetësi, resortet e kompanisë kategorizohen si ultra luks, shtëpi private, vila të ndërtuara në mënyrë organike dhe në harmoni me natyrën. Nga Amanoi në Vietnam, në Aman Sveti Stefan në Mal të Zi dhe hoteli që filloi gjithçka, Aman Puri në Phuket, Tajland. Pushuesit besnik në këto resorte paguen tarifat e saj të larta, të cilat fillojnë nga 3.200 dolar për një natë në Aman New York, që u hap në gusht të vitit 2022, nga Bill Gates, Mark Zuckerberg, familja Kardashian, Angelina Jolie, David Beckham, George dhe Amal Clooney, Tom Hanks, madje edhe antarë të familjeve të ndryshme mbretërore, janë adhurues të Aman. Në mars të këtij viti, dhëndri i Donald Trump, Jared Kushner, dau në rrjetin social X imazhet e digitalizuara të projektit të përfunduar, i cili tashmë zbulohet se mban firmën e Aman Resorts dhe shërbimet e saj. Dhe kështu kemi ardhur në përfundim të Virtual Wars, unë ju kujtoj të ndiqni në platformat tona sociale, ju ftoj të ndiqni në webfaqen abcnews.al, gjithashtu edhe në radio në frekuencën 105 FM. Ju falenderoj për vëmendjen. Bashkëmirëpafshim.